Pasuria shpenzohet për të jetuar. Nëse shpenzohet jeta për të pasuruar, atëherë ka humbur kuptimi i saj. Po e fillojmë këtë emision me një thënie të mençur që shumë njerëz e kanë praktikuar në jetë dhe sot janë figura të suksesshme të shtetit tonë. Një ndër ta është edhe personazhi që sot do e shpalos jetën e tij në emisionin tonë. Zotri Belegu, do e fillojmë historinë tuaj pikërisht në lagjen ku ju keni lindur. Këtu afër keni pasur banesën. Që këti kur ka qenë banese, nësë zgabë e punëtorve të keku të Elektrokosovës në atë kohë. Well, thanks, I'm sorry. Tashmë në emisionin tonë është bërë e zakonshme që gjatë ecjes, personazhet tanë ndalojnë të respektojnë njerëzit që i njohin dhe i takojnë rrugës. Ishim duke biseduar për ndërtesën ku ju keni lindur, pra pikërisht këtu gjendet. Diku afër, si e mbani mend këtë lagje? Po se mbaj mend hecun, se ka qenë shumë mati, një gjysë shekulli për mat. Po për nevejnë një pjesë mirije se këm kalu këto, pastaj këm jetu në Pejtan, edhe pastaj të ndërtesat në Ulpian dhe në Fondardani. Sa këm jetu me prinë. Po mirë, kjo vend nuk është domës dëshmërisht i lidhur me fëminin e hershme, sa është i lidhur natërisht me pjesëtërin time, si qytetari Prishtinës, me të njëtë e këmë kalu në Prishtinë. Natërisht këtu ka qenë Korzeja e famshme, cila të arsërisht është shëtitore, për në atë kohë ka qenë një loj, jo trendi, po ka qenë me domës dëshme që dalja në mbrëmje ka qenë shëtitja në Korzo, së është më nësia ka qenë dinë në rapo verë, edhe natërisht që është bërë kështu në dy drejtimet edhe ka qenë rruga atëre që ju mbilke gjatë mbramje, se natërisht të është shëtitë dhe këtu ishte vendi ku më shemi taku shoqet e tjera ka qenë, dhe pas taj kapiterit të cilat nuk kanë qenë atëre në numër si kusë tash, po natërisht që qendrë e qytetit gjithdohere ka frimu ndryshit, tash natërisht qytetit është të rritë shumë edhe kuptohet që kjo nuk është rrugë vetëmi ku njerëzit shëtisin, apo argëtohen, tash ka ndryshu koncepti që shumë normal. Pra na tregu që jeni një personali i vjetër, të gjithë kemi pasur idenë, po themi të gjithë, shumë i ta kemi pasur idenë që jeni nga Peja, dikush tjetër nga Mitrovica. Ju nga tregua që jeni personali i vjetër, pse këto ideja nga tregani që ajo kanë lidhën me këto qytete? Po nuk e di, baba është Pejo normal, Belegu, atërë në rjedhim, dhe më thonë, nga Peja, unë e vetë këm linë Prishtinë dhe të rjetën teme këm jetu në Prishtinë. Me Mitrovicë është një situatë shumë interesante, unë deri para luftës këm qenjë dy herë njëtë në Mitrovicë. Dhe pas luftës, shosja e me Linda Shalja ka qenë njëra pej, them, sponsorve të klubit basketbolit Trepqa dhe më pat lutë atërë me shku me ju ndihmu, unë kom qenë atërë në pozitë në direktorit marketingu të radio-televizionit Kosovës edhe më ka lutë me shku me ju ndihmu në sigurimin të them të sponsorve të klubit, pas një vjetë ju më bëhë drejtar menadgjusi i klubit edhe dyqysh, pas që basketbolit dhere ka qenë shumë popularizuar në Kosovë, njëzë dyqysh më të shtinë publik shto për një pjesë të madhe të audiencës jëmë dalë, shumë shpesh jëmë dalë të them në televizion, apo jëmë identifiku me Trepqen, edhe me automatizm ka qenë masje me Trepqen, ti dush me koni Mitrovicës, sabi. Realisht nuk jëmë konë, po në atë kohë këmë qenë shumë herë, këmë qenë gjithë ditë dy herë këmë shku në Mitrovicë, një për një vjetë a dy me radhë, edhe natërështë që në du Mitrovicën, shumë se këmë qenë shumë shpesh atje, edhe këmë shumë meqë, edhe jo më lidhë të qyshë edhe për Mitrovicë. Po jo ma pak edhe me Pej, më Pej po ashtu, familia e babës komplet jetan ender në Pej, nga natërështë që edhe atje shkaj shpesh, po ma shpesh të rinë Prishtinë. Ma shumë Prishtinë, pa jetër ju lidhë pjesën matë madhe të jetës. Pikërish, lagën cilën njëve që po e përshkojnë për para është quajtur Avala, është Avala e vjetë. Avala për më duke të që kënë ndërtesë, që shto për më duke që e kanë qujtë ndërtesë në ku këmë banu, më duke të ka qenë ndërtesë Avalës, po. Shto ka qenë, po. Prapa nesh. Në përshkojmë ende lagën, më duke biseduar për pak për fëmirin tuaj. Si kini qenë ju si fëmi? Këmë qenë shumë i doftë, mas paris, këmë qenë kur shto, po. Këtë kam fjetë shkilo. Dhe me këshumë i doftë, dhe dere kërëm shku ushtarë, tërë ka qenë të obligushme që është me shku ushtarë, këmë qenë shumë i doftë, dere kërëm qenë fotografinë në anës prej
ushtrisë ose shumë shqetësuese e ndoshëm shumë dopt. Edhe nështë i pak e kom pasë gjithë si finia atë kompleksin që më shumë i dopt dhe gjithë më nu mi mblu këto brit këto edhe si rezultati asaj kom kështu këtë pjesën shumë zhvillu me trupit shtu në mene me shumë shumë vjetë. Për ndryshe nuk e di, besoj kom qenë pak a shumë mësoj përket mësime, kom qenë në zansë mesatarë, po vërën gjithë kom kalu shumë mirë, herë shkëllqyshëm, po nuk kom qenë ku në zansë shëmbullor. Besoj që kom qenë... Një dorës punën? Po puna, po unë në shkollë dhe që kom marrë ma praktike, unë masën kom su qasë me kalu note, nështë nuk kom qenë shumë i dhënë mas peshëve, gjithë kush ka qepë natërish me pas peshëve, po unë nuk kom qenë dhe ne në zanë shumë i dediku mas peshëve, më shumë kom qenë me kalu provimin, si kurse përmënoj paka shumë edhe jetëm ka shku ashtu, ne më shumë kom qysh mi kry punë, qysh marrë dhejtë rezultati, edhe nuk e di, përmënoj po më duket që ka pas sukses dhe rritash. E rezultat, apo ajo qasje ndaj punës. Ka qenë familia juaj dinamike si që është sët e rolde? Po nuk e di, bre, gjithëm kone farë biberi, gjithëm përzinë dhe qka, dhe nuk e di, në klasë, unë e kom pas një gjëra shumë të mirë, edhe shumë njerëz nga gjëratët me jeme realisht të nësat njohën edhe në publike dhe për opinionin, Po, nuk e di, kom qenë shkollë, diqysh kom qenë një nëzansë për pëdhë mesatarë, kom më një redhe për një familje mesatare, edhe në klasë kom pas shumë fëmi të doktorat, profesorave, në atë kohë tjesht një fëmi doktorit dhe profesorit edhe ekonomikisht ka qenë shumë rëndësi, edhe natërish që kom pas diqysh një farë kompleksi që kom dasht me arritë pak, se kom pas një farë kom qenë ka pak Kushtimisht me thonë në familja e me nuk e pas të ardhura që që i kam pas ata dhe dhe që gjithë i mundu me punë, me arritë. Me arritë atë që e keni pas ambitë. Po, në nëjë që i kam pas sukses, sepse kështu në gjeneratën ti me besoj që më dhe njëzit më të sukseshëm, së pak ose e për këtë biznesit për flasë. Po nuk e di, pjetër pas taj edhe në studime edhe ma vonë, Dhe marrë me gjithë shka që është të gjithë në përzinë dhe një aktivitet. Do t'i prekin se cilat fazat e jetës suaj pak nga pak. Na tregove edhe për ambicje tuaja paka shumë. Kini pasur ambicje të tjera si fëmi? Po, s'pe di. Kini qenë që punaj që unë do t'punaj, unë do t'arrik të. Kini pasur një pik? Jo, nuk mendoj, unë në jo, nuk mendoj që unë e kom pas një plan jetësor, të them, që të arri këto apo të rjetë. Unë e kom pas fatë që ndështë kur që studimeve, realisht për të shku në Angli, në pas Anglisë jë më këthy, më hapë një dyqan të vogël, pas taj kushtimisht kozmetika është bërë një loj biznisit tim, në ndërkohë një restoran, një ma e kom njësë me marrë me festivale, edhe realisht në atë periudhen, kur këtë këna qenë, unë e kom punu në Radio Televizionin Prishtines para 89-90, edhe realisht, si kurse shumica e Kosovës, edhe me mdojnë rrugë edhe kom vitë mi avu vetë në qarës, edhe mdojnë biznis privat, edhe mendoj që kem ka shku mirë në atë periudhë, edhe para luftës, gjatë luftës, krejtë më kanë djetë madhin, shumë këtë komplet depon, edhe po pas të që kom fillu prafë me punu, edhe me njerë ditën e parë, kom pas fatë me njerën 5-6 mujtë e parë, kom pas disa biznisën, cilat jem kyqë me njerë, atër e Kosova ka qenë diqysh këto organizatë ndërkomtare kritë vërshin pare kështë sot dushë, veç duke me ofru diqka, dhe unë pak jem kyqë në këto rjedha, jem me rehabilitu, them kushtimisht financiari shumë shpejt, edhe së pëdi, mandej kom vazhdu me punu edhe ndështin pjesërish përshkaksin në biznes, apo sa e përket të ardhë, gjithë kom pas, kom qenë në regull, shumë shpesh jo marrë me aktivitete tjera, si përshamu që është di Federata Basketbolit, kom qenë kryetar në Odhen Amerikane, edhe tash punën që e bëjnë qeveri e bëjnë realisht pa pages, edhe kom qenë në bordet të shumë, të shpesh ta mune të njëtën, kom punu në shumë bordet transishme, po asë njëri bërë nuk ka qenë me pages. Sëpse këtë toj kom bo për qef, me vullnet të mirë, kom pas dëshirë, jo më angazhu, e unë mene që një njëri nëse punon, që ka do që punon njëtë, ja do të me punon mas mirëti, sa venancija e fitën 1 euro, 1 milion euro, ja do të më sëpëmarë më atë. Unë mene që që kjo qesi suksesit e se cilë njëri. Për ndryshë nëse ti krejt e këshyrë në përmjet euros,
mirë është natyrisht se cili ka nevojë dhe natyrisht nëse nuk e ki ti të rregulluar me situatën tënde financiare, je i detyruar me shikuar nëpërmjet erës. Por mendoj që nuk mundet çdo sen, më shpesh shokë, shpesh më kanë thonë, pse ti mirësh me këto, ti s'ki kohë, ti edhe duhesh marrë me biznisit tuja, dhe me kështu pasurin, kështu me shpibjena. Po zdi, unë gjithë e kom pas një bide pak më ndryshe për jetën, edhe për çka është në rëndësinë jetë. Atë do e vazhdojmë edhe pak lagjen ku ju keni lindur, me gjitha... Kështë do këtë ndryshë atërë, veshë në ju qështë Po pa tjetër, atërë edhe pësër i prafëm pjesës e vjetër për qytetit, pa mja është e reguluar. Desha mi pyet me gjitha këto poste, me gjitha këto vende cilat ju veç keni punuar, ku e shef vetën Rod Belegu? Cilën e ndjeni që jeni vetja? Po, ndërtet nuk e di, apo e di. Une jam paka shumë njeri i projekteve. Une me me apë një punë, më thonë, nga në 10 vjetë kjo më marrë me që ta, une s'pa gjitha gjasë e kam zërë më marrë me apë punë. Une kam qef ma shumë projekte që kanë një fillim, që ka nevoj diçka të hulumtohet rreth asaj, që të ketë risi, të punohet taj projekt, të ketë një rrjedhë dhe një përfundim. Apo s'pa ku ta bini një fazë, ku dikush tjetër pastaj mundet me vazhduat. Pra. Nuk e shoh vetën një punë 10 vjet apo 15 vjet, njëjtë, sepse mërzit na bëhet bajat. Pra kemi qef të eksperimentoni? Po, kam qef me eksperimentu, për që tanë shumë shpesh kom ndru punë, kom ndru biznise, shpesh më thojnë të si piberës dhe t'ka pohen. Po, thjesht jam qasi karakteri, nuk e shoh vetën, nuk jam, që thojnë, 9 to 5 guy, nuk jam njeri që më punu orarën e punës, edhe më shku në shpe dhe më dhone kryva, dyqysh për mua orari punës, sidomos këto ditë është, zdi, 7 mëngjes deri kur do përfundon. Nuk kam ndonjë kufizim, natyrisht që pak pedilonga dhe ndonjëherë është ajo pak më gjatë, ndonjëherë është më shkurt, ndonjëherë më shon supa, edhe e lo punën, natyrisht kur muj me loni, i ki disa obligimeve, po, s'po di, është, nuk kam ndonjë plan egzakt çka kisha dasht, po zdi, veç po punoj qështu edhe menej që kam e punu dhe ditën e fundit që kam jetu. Në këtë mënyrë? Në këtë mënyrë. Po, paka shumë besoj që po. Në është e ulit i kur intensitetin, po sigurisht që të duket prafës që shështu. Pa tjetër mosha e bënë dhe të vetën. Na të rego, ku cila për këtyne punve të ka sjellur më shumë të ardhëna, ta shtin këtë aspektin intelektual, këtë aspektin profitabil. Ta është intelektuale, profitabil. Besoj të dvija ka po. Nuk e di, unë e mendoj që definitivisht projekti jonë, Marigona Residence është një projekt mjaft i madh, i gjatë, që gati 10 vjet në atë projekt, edhe detyrimisht është projekt i cili natyrisht mua dhe partnerëve tina ka sjellë mjaft të ardhura. Kena pas shumë probleme, fillim, shumë fazat të vështira, me një fazë kena qenë para bankrotit total, për shkak problemeve realisht politike dhe me shtetë jo, për shkak që nësë kena ditë me bo biznesin, edhe për shkak të krizës globale në atë kohë që ke në vitin 2008, kur paka shumë ne kena qenë mu në mes të projektit, por me kena një shprejhe kështu shështë ajo, më thojnë, ne kena pas për një me, e kër e ki për një me, i adel, edhe hec për para. Edhe ne kena pas për një me dhe dyqysh i kena te kalu krejt ato svida edhe sot natyrisht në buremi që është njëri pej projekteve më të mira. Por edhe në këtë projekt, unë menoj që s'paku ata njerëz që jetojnë atje, për ata që vizitojnë Marigonën, e shofin që nuk ka qenë profiti i menihershëm forcë shtyse e këti projektit. Po për kundra zikë, më bo një projekt që është unik, një projekt që do tjetë një loj nënshkrimi jonë në gjdo biznes të tilë në Kosovë dhe kjo nga mundësu nga të rishtash projektin e rinë dhe të cilë jemi duke hyrë pranverën e arshme. Ne faktikisht sot kemi me 100 metra katru të kontraktum të shqitur për shkak se njerëz i besojnë vizionit tonë. I besojnë në që kena punu, i besojnë punës që kena bo në Marigonë dhe natyrisht në shpesojmë që ky fakt do nga vazhdoj dhe matutje që konsolidimin tonë financiar dhe ngritjen e
edhe vlerës që ne e fitojmë për atë investime dhe në atë projekt dhe në projekte tona tashme. Kena disa projekte që jenë të shku njëtë në kohë dhe paka shumë kjo është në shtetë të them shtu projekti ma profitabil në jetë. Intelektualisht nuk e di. Unë e mënej që bashkë ato që e thash, ndrimi shumë pozitave, shumë profesioneve, shumë svidave të ndihmon në ngritje. Unë masterin e kom kryi bon edhe masterin e kom kryi menaxhment e informatik edhe shumë shpesh përshkak se profesorat e mi tash e dishin që nga fusha biznisit, shumë shpesh ka arë situatë kur profesorat gjatë ligjëratës ka dhonë e rolda është ashtu. Po se mendoj që profesorat natyrisht shumica e tyre ka pasur asi që kanë qenë dhe biznismen, po shumica e në ligjërus të cilë ligjërojnë për një temë të cilën vetë ndoshti se kanë prek asë njerë. E une ishë ardhur pak nga kundër ta, une ishë ardhur nga bota e biznisit, edhe ta shingësha disa ligjërata, bile bire njera pa ta punu një tre muj me një formull, edhe me temën e shpika, diçka i bësha do kalkulime, firmë, do rritër në fjemestër, nej se disa gjana që shtu të ndryshme rrët të hyrave, fitimit, këthimit, investimit e tjera. Para me nuk është kohë në universitetet dhe këshim pas shpik para meja, ato edhe ishtë folmu shumë e thjeshtë, po unë i kom upë një tre muj me shkru, për shtatë du të më shku në shkollë. Se kur i din, po se kur i din gjanat, edhe në puni kurse në ato tre muj që me temën im konë shumë i menë që me dhe qka kom zbulu, e këshim shumë për zbulu shumë para meja. Së kom pas nevoj me zbulu, sikur që ta kisha formulen, sikur që vetëm i kisha shtit dhanët edhe brenda ditës e kisha pas rezultatin e njejt që e kom pas mas tre muje. A tërë edhe një pytje besoj të fundit? Shkeli. Jo, që e nga kujdesh, me? A tërë besoj edhe një pytje të fundit, emnin e rolë, a do një me nasë qaru, është emën një veçanë, shumë të gjithë e din për e rolë, pre nga dulë kjo e rolë, kur ta vendosi emën? Mas pari e emnin, më ka japë nana, pësa ajo e ka do shumë aktorin e njohëtër Errol Flynn. Për gjenatën e rrështë sigurisht nuk e din, për dhe vjetër ndështë i shumë nuk e din, Errol Flynn i ka qenë një farë tipi me dhe mustecë e kështu të vogla që i ka lutë Robin Hoodin, ndikur. Edhe ka qenë në atë kohë film shumë i njohëtën, edhe unë e mbo Erroli, po jo Errol Flynn, po Errol Belegu. Kër jëmë shku dikun moshën 16 vjeçare në komunë, mi marë dokumentat, o bo një situatë shumë interesante, shkova aty atë, këshim a këshin shtu edhe një dëtë. Edhe Errol disha bo. Edhe më përqej diqysht, ashtë super, ko ka se diqysht jam Errol, jam Errol me më pak si unik edhe mbajta. Qështë që atë dënë e kam për oficarit. Pra emrin e vërtit që ta ka vendos nana është Errol, dërsa emrin e tërë një është vendosë të përnjini në qështuar. Pek oficari e keni Errol. Po më ka përqej diqysht e kam bajt. Atër nga këtu për përpëndojmë pjesën e fëmiris tuaj. Gjinim në pjesën kryesore të kryeqytetit. Këtu pra nesh ka qenë shkolla e mesme Gjep dhe Doda, po gjimnazi Gjep dhe Doda, ku ju keni përpëndua shkolla e mesme, së gjinim katedralja Nëna Terez, nga të regëni pak për pjesën e shkollës mesme, atër të fillojë kësu. Po, realisht, mas Hasan Prishtinë në shkollës fillore, studimit i kom vazhdu këtu më spori, ka qenë shkolla Gjep dhe Doda, gjimnazi realisht Gjep dhe Doda, dy vjetë, ma dhe dy vjetë kom vazhdu në shkollë në mjekësis, të reti, e Lisogoris, atyre. Kom kry laborant biologik që ka qenë atë. Se atëre kanë qenë dy vite të gjimnazi përgjithshëm, pas taj ka qenë dy vite shkollë profesionale. Edhe pas taj që këtu në këtë universitet, universiteti atëre ka qenë një filozofiku, filologiku ka qenë një. Mirë përse të qoftë, këtu ku është filologiku, ka qenë katedra gjuhës angleze, edhe në kom qenë student i katedrës gjuhës angleze dhe kom përfundu studimet në gjuhën angleze. Natyrisht që kom qenë përrelativisht student i mirë, në 4 vite kom kry me kohë, po pastaj ndodhi viti 1990, kur mbyllën universitetet, edhe pasi që realisht për shqiptarë paka shumë shkolla atëre mos ka qenë rëndësishme, përshka se mas shkollës ke mujtë më punësu kërko. Unë studimet i kom përfundu diku në vitin 95, 96, a krejt vonë,
në një shtëpi private ku ishte tash i zhvendosur fakulteti filologjik, atje tradhjes angleze, natyrisht profesorët kanë qenë ata po të njëjtë që kanë qenë edhe këtu, shumica dërmuese. Edhe realisht ka qenë pak a shumë iniciativë tyre se ata kanë ditë që ne kemi qenë studentë i rregullt edhe provimet i kom kry me kohë dhe krejt, po për dy provime patalon pa i kry. Edhe në një mënyrë profesorët edhe profesor Reagdeu edhe profesor tjerë, pare kolegët me kry, ade kry me kry, edhe ma në fund shkova i dhashtë dhe dy provimet e fundit edhe i kryva ligjera, po menaj studimin dhe katedrën gjuhës angleze, por aja që ka është më nënësi me të regu që unë e kur asë në detë një tamë, së kom japë mësim. Në gjuhën anglezë, s'po aku jo. Pra se keni shfrytzuar këtë drejtën që një bashkinë? Jo, po më ka gjindë. Po mënoj nuk e di pas luftës, kur kom apliku për drejtar për marketingu Radio Televizion të Kosovës, atëherë sindikata e Radio Televizion të Prishtinës e ka pas një kush që ishë punëtorët që kanë kualifikim superior, mund të kenë përparësi, duhet të kenë përparësi dhe për shembull, më dështë ka qenë njëna për arsyjeve ku kom pas nevoj për atë diplomë. Edhe paka shumë krejt pun tjera njetë nuk i kom pas lidhme me diplomat shkollës. Edhe diku pas luftës në ditën 2006 nëse zgavoj, në Universitetin e Liria, kom qenë student i parë i cili ka diplomu në master. Realisht ka qenë viti i parë që ata e kam pas masterin dhe kom qenë student i parë asaj gjenate që kom përfundu, që kom brojt temën e masterit. Po, jo në anglisht, kjo ka qenë tash në menaxhment informatik, të regova ma heret, realisht këmë arë në atë pjesën në profesionin që realisht e këmë krytë të njëtën. Edhe këmë krytë, për më thonë studimet, tash jëmë magjistër i shkenca, i informatikës dhe menaxhment informatik, po. Edhe këmë tash më shku dhe në doktoraturë. Po më ndejë më thënë që doktor, kur bosh doktor, duhet gjithë vjetë me popunime shkëndësore dhe lasha parë punë. Po nejë, se kjo ka qenë, kjo ngritja e fundi profesionale, ma shumë ka qenë për qefë, sësa që realisht si letër më mvynë. Po ma shumë ka qenë punë prestigje dhe punë një edukimit e më të tjeshtë në temin personal, jo që më ka vi diploma për me him punë. Na të regot, për momentin që në kampusi universitor, ku gjenë dhe fakulteti juaj, por haruam të apërmendim pjesën kër këni qenë në shkollën filore, këni qenë në shkollën Hasan Prishtina. Mirë ka qenë Hasan Prishtina, në vërtet, aja shka është interesant, njëre Hasan Prishtina ka qenë poshtu këto, në vërtet, sa Gjevë dhe Dodës në fillim, ka qenë shkolla filore Hasan Prishtina një kohë. Pasaj Hasan Prishtina ka shku në objekt të ri, edhe këtu është në beshë gjimnazi Gjevë dhe Doda, i cili pasaj pas një kohë ka kalu përsëri në dërtes në rejë, cila është tashë nëse nuk ka bëjesh diku të doganat, ndërsa këtu është ndërtu kjo katedrale bukur. Katedrale që sot është katedrale në Nësërejës. Na të rego, që jemi të fakulteti, që më të përsa tjetër, në i kujtim, në i kujtim, në i kujtim. Kujtë, interesant që tuk shumë kohë kena kalu, që tonë që to shkolla e na ullë. Fakultetet këmë pas një shokë fatë gjëmbarja, ka pas emrin, a e tonë sot në New York. Edhe këna pas një farë tripi kështu, diçka vishim me patika të zgjidhë me zidi, diçka nuk ka do kvejta, shumë frajera nuk do kvejta, po stili sësi, po këmë diçka interesant. Edhe vishim, qështu vishim në rësi, shpesh këna ikë për orëve, normal, si krej që ikëm, edhe shpesh këna shku në orë. Po nuk e di, një pjesë të mirë të kohë se kom kalu këtu, kom qenë mjaft aktiv, e këna pas në atë kohë klubin dhe dramës, me këtëm kohë në dhe aktor. Kemi qitë një revist të fakultetit, të realisht të katedrës në gjuhën angleze, edhe drama ka qenë pashtë në gjuhën angleze. Në atë kohë, ishë edhe i kohë Jugoslavijës, kemi ullëtu me atë edhe në shtetet tjera, edhe në shtetet ashtë tjera të ishë Jugoslavijës, me atë shfaqe. Gjithi, ka qenë një periud interesante për mu, natërish ka qenë nështë i pak më kësi edhe ka politika, ka qenë koha kur kam fillu diferencime politike, në gjanat filleshin me divizë dhe në universitet, po nuk e di, për mu ka qenë një periud dhe mirë, natërish ka qenë një periud dhe mirë, fatkesisht në vitin e 4 studimeve ndërprej studimi për studenta shqiptarë dhe vazhdumë në për shkolla dhe
në kushte jo normale, të them, e që menoj që çmimin ati 10 vjeçi që kena qenë jashtë rrjetave normale institucionale, Kosova është duke paguar ende. Atëherë, ne do e vazhdojmë edhe pak ecjen, edhe për një pjesë shumë të shkurt, besoj, për shumë të rëndësishme të jetës suaj. Një kohë, një periudhë të jetës suaj ju keni jetuar edhe jashtë Kosovës. Na tregoni pak për këtë periudhë. Po ka qenë, bashkur kom qenë student këtu, realisht edhe ka qenë një farë praktikë, shumica studentat gjithës angleze shkëshin në Londët, pak punojshim në ndërësht përshka se kërkush për neve si ka pas kushtet në shku me ne 5-6 mund Londër në shpenzimet veta, po realisht shkëshim Londër, katedra në atë kohë të mundësajke, dhe me thonë, shkuarjen apo të lirajke pe provimeve, pe ligjëratave në atë 6 muaj, kom qenë student i rregullt, pra te kom qenë obligueshëm me qenë, mund të lirajke dhe në 6 muaj, nëse ti ke pas dëshmi që ke qenë Londër, realisht që ke shku me mësu gjuhën, se prapë mendoj që mundësia më e mirë mësu gjuhën nëse jeton me ata që e flasin atë gjuhë. Edhe unë kom qenë 2 herë, pas vitit parë dhe pas vitit dytë, 2 herë në Londër nga 6 muaj, realisht atje kom punu njëra, kom lojen, mandej kom qenë kamarier, dhe pas taj me një pjesë të kursimeve, që, jo me një pjesë, po me tërë kursime që i kom bëha atje, e marrë të edhe kom hapë një dyqan të kozmetikës edhe kështu e kom fillu biznisë. Kom qenë atë kohë pashtu, kom vazhdu me qenë, dhe me tanë kom qenë gazetar në, edhe në RTP, edhe në Rilindje, deri sa ato të dy ato u në tërprejnë për shkak të rrethanave, edhe realisht unë e vazhdova me atë dyqanin tim, i cili pastaj u bën dy dyqane, pastaj u bën kompani, pastaj u bën një restoran, pastaj prapë ktheva në kozmetik, deri diku 98-99, realisht deri disa ditë para se të filloj bombardimi, kur im largu, kom qenë në Maqedoni gjatë tërkohën, kohës edhe më thyt ditën e parë me trupat e NATO-s edhe kom punu një kohë për ta si përkthyesi kryesori Forca Britanike për një 6 muaj. Mm-hmm. Edhe pastaj kom pasur që ajo më për mua nuk është interesant, të kazohen edhe asnjë punë s'u gjatë. Edhe kom dërguar një letër Ministrisë të Mbrojtjes atyre, ty ku i falënderu edhe që faktikisht largona se për mua mos ka pas atë punë. Kom fillu drejtori marketingut në RTK, kom vazhdu me punu me kozmetik me shumicë, edhe së përdi, kështu, pastaj pak me toka, kjo puna e tokave pastaj ndërlidh me në disa vite me vonë me Marigonën. Nuk e di, e din, pa më nëjë sigurisht që kom menagju edhe këngëtar, jo marrë në organizim festivaleve, showfesti, videofesti, me basketbol me vite, s'di, gjithë shka ka pak. Pra nga të reguat që keni filluar me një pun shumë të thjesht si kamarier dhe sot keni arritur në këtë... Kjera së kamarier jo, po kom lojen, pak ma poshtë. E në larës, besoj nga aty ku është qelë si suksesit. A me ndonë kjo që ju jeni vesh një model i të rive, mjë e vullnet të rive që të punojnë? Shiko, unë gjithë e kam vetëm një këshilë. Gjdo pun që e bënë duhet me punu për një me. Po këthejnë atë e në larësi, një natë, kom punu në Covent Garden, në të kom laje me një klab i cili ka qenë cili ka pasë shumë punë. Para prakesh kom punu me një restorant, i cili ndeshin me mbyllë pronarë, dhe më thamë, shiko, ti punon mirë, apo vjen një klab tjetër me punu një vend tjetër. Në njëjtën ditë, veç i kom marrë 2 orë pauzë dhe kom shku në atë vend. Atë shumë ka pasë punë, edhe une atë shumë më mërësha e kom marrë me zemër kushtimisht lëmë e nejëmbe, sepse që ajo është puna eme të ke fundit, mi lëmë njën mirë, o konë shumë rëndësi për mu, nuk ka qenë. Sa që këjtë restorani në mbyllë në ora 1, unë e kom punu diku dhe në ora 3. Po diku ka ora 1:30, erë dikush i stafit aty, dhe thashtë, që e të bo, thashtë, po pilaj, pse ashtu? Edhe veç i ka marrë atë dy të nxjerë, veç i ka shti nuk i ka nxjerë, thashtë, lame janë. U kry, unë i në gratit të munu ato milaj që shduhet. Edhe shumë në atë natë kom kalu, kom vjellë, kom mundu vetën, nuk kom... Edhe nuk ndrysh, nuk kom punu mu aty, se ka qenë një ngarkesë shumë e madhe për mu, po punën që s'munësh me punu, nuk e punan të ke funit. Edhe pastaj kom gjetë pun tjetër, edhe kom vazhdu edhe pra për thami, kom bledhë një shumë të holave për atjetë, jom kësi këtu kom hap biznisin tim. Nuk ka qenë periudhë, po ashtu edhe kure kom hap biznisin që thamë, ka qenë një dyqan i vogël me do dolapa të huazum, me një
Ajo dyqan ka qenë pëthuese garazh, se pak e kena adaptu. Po si sot më kujtohet ushqimi në përgatit që mbrapa dollapit aty ka qenë një WC e vogël me një derë të keqe, edhe aty për mas një tenxhere të vogël me plin, edhe përgatit që ushqimi çdo ditë aty, se kom pas luksin me shku në restoran edhe me ushqi aty. Po do me thonë, nuk e kom pas asun e bashkë jetën si sot që e kam, unë sot natërishë nuk e kom problem me shku në restoran, apo nuk e kom problem dikush me më përgatit ushqimin, po kom kalu në për periuda, paka shumë mendoj që i di svidat e njerëzve, edhe mas shumë të që urej dikush kërë më thetë nuk ka punë, unë mendoj që punë ka për gjithë, që dojnë me punu. Po problemi është që njerëz si thojnë për shamu për 200 apo 300 euro në ma mirë rritë e shpia se sa që punaj, që kjo është një problem. Problemi tjetër me rejnë Kosovë madhor është qështja e remitencave, këta të jashtit që na qojnë fare dhe që ndimojnë familjet e tyre shumë mirë është. Po njëna për idejave që e kom dëgju këtë ditë ka qenë që kishin mirë ata kur dërgojnë të holla, mos me dërguve që gjdo mujë me jabë diqka, po me ju ndihmu me hapë një biznis. Sepse nësa e dërgojnë për një vjetë 3-4 mjarë, me 3-4 mjarë sigurisht që mundet me hapë një biznis, një diqan të vogël, edhe që qaj i cili merë ato paret me pa mu mundu pak për ato, edhe natërësht mi shumë fishu ato. Pa tjetër, edhe mja opësi që atë mirë që ata vesë po indimuar. Atër, nga një endarës sot në një biznismen shumë të suqeshëm, dhe nga kjo kampus i bukur i Universitetit tonë Prishtinës, ne do vazhdojnë tek Gjogja, Marigona, atje ku ju sot e gëzoni në një, ta thëm një kantier të marë. Kantieri jo në përfundim, tash është pak ma shumë disa lagje brenda një, brenda një konstruksionit të madhë dhe në. Atë zotri Belegu, kemi ardhur në qarshin e Marigona Residence, gjendemi për momentin këtu, do të na tregosh pak historinë si filloi, ku të erdhi ideja me ndërtu një rezidencë kaq të madhe. Po në të kaluarën, kompania Marigona Residence i ka po dy lagjet, të them, po të dy lagjet kanë qenë më të vogla, edhe ku realisht pak në munges të lejeve të ndërtimit, pak në munges të vullnetit të atyre banore që i kanë bleja të troje, nuk e na mujtë me bo një lagje të them të njejt, ku të gjitha do këtë bukur të kontrolume, me një naci të njejt, me një plan urbanistik tjeshtë. Edhe atëre ideja ka qenë vetëmja që të shkohet shumë ljarë Prishtinës, që është kjo, shumë ljarë, 7 km Prishtinës, dhe të ndërtohet një lagje e cila i përmush unë mene që është vetëm e Kosovë, cila i përmush të gjitha kushtet urbanistike që projektohet me kohë, s'po di, për pasi, për shumë dhe kemi edhe kanalizimin atmosferik, edhe atë fekal, rrugë të gjona, parkingjit të mjaftushme, dhe në mes të saj, në zamër të Marigona Residence, qashia, e cila tash që përshini është me një numër të dyqaneve të modës, por pashtu me kafeteri, restorane, brenda qashis, ka dhe zdi salon të mobileve, salon bukuris, mjeku, stomatologu, laboratori, banatori, dhe të gjitha këtë paka shumë, po të gjitha që ka nevojë banorët e lagjës, po jo vetë banorët e lagjës, këto shumë kemi vizitorë dhe nga Prishtina, po dhe nga qytetet tjera, që natërisht vinë të shijojnë dhe të shohin bukurinë së lagjës. Mund të qua një qytet të vetëm në veti? Për pak. Gati, për e realisht një edhe një qytetë. Një qytetë dhe vogël. Na të regoj, existon ende Marigona 1 dhe 2 si ka qenë në fillim? Po, existojnë, po atje mon nuk kemi në kur gjërë. Realisht atje kemi shi trojet dhe me këtë kemi përfundu me projekt. Nuk është një lidhje me këtë? Jo, për dalim që këtu, mirë mbajtjën e tërë lagjes për momentin e ndër bënë kompania Marigona Residence mirë mbajtja. Pas taj në konsultim me shqinë banorë të të shodhim si të të vazhde kjo kompanija për të themilohet ndër një kompanijere. Ndër një kompanijere. Na të rego në cilin vit është të meluar së pari Marigona Residence? Punë të kam fillu diku në vitin 2007, realisht shpia parë modelë është ndërtun në vitin 2010, dhe ata është fundi 2017, po thuaj se është në përfundim, ne planifikojmë që diku në fundin e vizit arshëm me hotelin si dhe tjetë në gjitë me këtë pjesë të qashis, dhe të përfundoj këtë projekt, por ne qështë ashtë kemi disa projekte të reja, projekte me rrjet jetë Marigona Hill, në Prishtinën e Re,
kësaj radhe me plan urbanistik të detajuar të aprovuar nga Komuna e Prishtinës dhe në besoj që në pranverën e këtij vitit do të dojmë punë intenzive në këtë pjesë të qytetit. Për momentin gjendemi në një nga dyqanet që posedon Marikuna Residence, jemi në dyqanin. Po, kjo është Llora Eshti, domethënë, është një dyqan i mobileve të them klasike angleze. Mm-hmm. Është i vetmi i këtij lloji në rajon. Po, ka mobile interesante, ndoshta pak më klasike, por unë ashtu është njëri prej bizniseve të mia, mm-hmm. të them një aksionar i kësaj kompanisë me disa partnerë bullgar. Por prodhimet janë të gjitha angleze. Tregona, sa shtëpi numëron sot, në këtë moment, Marikuna Residence? Po, Marikuna Residence ka diku 420 shtëpi. Mm-hmm. Qendrë rektore, shkollën, dhe objektet sociale, sportive, palestrën e sporteve, të cilën e kemi ndërtuar në bashkëpunim me shkollë, për përdoret edhe nga banorët e lagjes. Realisht, natyrisht, është projekt më i tillë, jo vetëm në Kosovë, por në region. Po, në jashtë Turqisë, realisht ndoshta janë ndër projektet më të mëdha të tilla private edhe në Evropë. Si e kanë pritur faktikisht banorët gjithë këtë lagje, pasi që qarshia është ndërtuar pastaj, a janë të kënaqur banorët e lagjes Marikuna Residence? Po, qarshia ka qenë në projekt që është ditën e parë, dhe më tonë di që këtë tjetë një lojë që në dhe të unë mendoj që të gjithë ata që kanë ble shtëpi këto, e kanë blerë mu për atë që farë ofron lagja. Dhe mendoj që shumica dërmuese janë të kënaqur. Natyrisht, çdo herë ka pakënaqësi për ndonjë segment të caktuar, në moment të caktuar, por asunë të se kena disponimin çdo ditë një jetë, që diçka një ditë që nga pëlqen, ditë tjetër s'na pëlqen. Është e vërtet. Atër ne do apërshkojmë edhe pak të vend të mrekullueshëm, është një prej dyqaneve që veç i posedon Marikuna Residence, për të kaluar tek pjesa ti përshkojmë ca rrugë të lagjes Marikuna Residence, ku do të bisedojmë pa tjetër me disa emrime tuaja tjera dhe për një periudhë shumë të mirë të jetës tuaj. Kaluam tek një nga lagjet e Marikuna Residence, do të bisedojmë, do të fillojmë tek fillimi karrierës suaj. Cili ka qenë posti i parë që keni marrë, që keni gëzuar ju? Posti apo puna e parë? Puna e parë, posti i parë, aty me siguri që do a kesh po, një post. Po ndonë shumë dikur kërë në posti 20 vjetë këmë punu kamarierë në Angli, që e këmë posti i parë. Dhe lishtë të mlajen mas pari, më stare e këtë detaj. Po? Dhe pastaj, pas kthimit nga Anglia, kom hap një dyqan të vogël të kozmetikës, të mm-hmm. pazari. Edhe në ndërkohë kom vazhdu me punu me kozmetikë me shumicë, e kom hap edhe dy dyqane tjera. Edhe kjo ka qenë paka shumë në periudhën e para luftës, këto kanë qenë, diku në vitin 95 po shtoj kom hap një dyqan një restoran shumë të madh në atë kohë, Show Club. Mm-hmm. Edhe kom fillu me organizimin e festivaleve në atë kohë, Show Festi është organizuar 2-3 herë para luftës dhe në vitin 98 është ndalë, për shkak të ngjarjeve dhe luftës 98-99. Mm-hmm. Edhe ka vazhdu dhe më thonë diku në vitin 2000 apo 2001, nuk e di, për edhe një 4 vjetë edhe pas taj më në Show Festi është zavënsu të them me Video Festi në ndërkohë. Po. Atër, do t'i kalujem se cilë një nga një në detaje i dua. Do të fillojmë tek IBC Cosmetics. Kur është hapër, në cilin vit është hapër së pare IBC Cosmetics? Hu, si kompani, tash aty ka pas disa e mërtime, për si të qoftë në me kozmetikë minë atiko për viti dhe 90-ta. Dhe deri vonë, për më thonë, IBC-a ka 5 dyqane, 6 dyqane, më më të rishë nuk jëmë pranarë. Mm-hmm. Por ka qenë njëra prej, të them, dashuritet mija, ka qenë diçka që e kam punu me vite. Pak a shumë në periudhën e pas luftës, unë jo marë, të them, pak a shumë me disa punë tjera, qoftë një kohë këmë qenë drejtori marketing Radio Televizion e Kosovës. Mm-hmm. Pas taj kam fillu me këto ndërtime, Marigona 1, 2, 3, dhe rrështë me disa poste dhe me disa kryesishtre, dhe me thonë në fushën, të them, këtë ndërtimit, apo të show business. A ka kuptimin inicialet IBC, Errol Delego Cosmetics? Që është të mundet? Cosmetics Company... Company apo Cosmetics? Do thot ka qenë një për kompanive të para që ju veç i keni hapë. Sot gëzën sa pika në Kosovë? Po sot IBC-ja i ka 5 apo 6 pika në këtë disak. Mm-hmm. Punë tash nuk jam më prënare IBC-së, a e tash ka kalu me... Po ju keni thënë një duar atë? Ishtë bashkërë të në time, a është tash prënare
e aty në dyqanin. Okej, të kalojmë tek pjesa e showfestit. Kemi dëgjuar shumë për showfestin dhe ka qenë një ndër ngjarjet të vitit që ka ndodhur më eminente në Kosovë. Na tregu kur ka filluar së pari të transmetohet, të shfaqet realisht, të organizohet showfesti. Po diku në vitin 94 ka qenë edicioni i parë i showfestit. Në atë kohë juve kujtohet për diku viteve 90 është pas ndërprerje mbajtja e çdo festivali në gjuhën shqipe në Kosovë. Ajo ishte mungesa e akordeve të Kosovës të cilat ishin të famshme në atë kohë, edhe unë thjesht në një mënyrë vendosa që të organizoj një ngjarje, natyrisht duke mos e përvetësuar emrin e akordeve, por me një format pak sa më ndryshe. Dhe me disa miq dhe kolegë filluam domethënë organizimin e showfestit, i cili në edicionin e parë është marrë në restoranin të cilin e kom pasur në pronë, një terasë shumë të bukur, ndërsa pastaj ka kaluar në palestrën e sporteve për shkak të interesimit të madh, në atë kohë në sallën e madhe të Pallatit të Rinisë, e cila fatkeqësisht për momentin nuk është funksionale. Edhe ka qenë një ngjarje mjaft interesante për një 4 vjet para në periudhën e paraluftës, sidomos në atë kohë kur kultura në Kosovë ka qenë shkelur, edhe unë si sot kujtohet kur për shkakun kur është organizuar festivali për vitin e parë, ne kemi vënë gjithë emrin koncert me këngë të reja, sepse atëherë u duke ja provimin policisë, edhe sot kujtohet unë shkesha në polici, edhe ata më pyetën e mirë, si quhet ndryshe ky koncert me këngë të reja? Po thash, zdi, po si që po të ndryshë, të me ka thuet festival, se në atë kohë sinonimi organizimit të festivali ka qenë shteti. Edhe në momentin kur unë organizaj festival, du me thonë aja ka qenë që shteti për organizanë, edhe natërisht kundër shtetërore ka qenë, kundër regjimit në fuqi, po si të qoftë, është mbajtur, Ardi Gjebreja për shumë ka qenë një vit që ka reprezentu si videofestit, i showfestit, po ashtu kanë gjerë në gjare madhe, po ashtu me shumë problematika me policinë asaj kohë, por çdo gjë ka kaluar pa problem në fund. Pse është ndërprerë showfesti? Na mungon? Pse nuk është edhe në ditë sotme? Pse nuk organizohet? Po showfesti është ndërprerë, unë mas pari më thej që për shkak se unë e kom bëhat në gjarje për qef, edhe me të rëgu drejtëm, si dhe mas për kolegre ty, ka pas shumë shpesh kritika unë e mene që të parë syshme, edhe në një mënyrë nuk ka qenë më sviduse për mu nëse organizohet një event i cili ka qenë i mire kesh, ma i mire në vendin tonë, edhe dyqysh nuk, të ju thajmë shtut në bëj, para fundit, showfesti para fundit ka qenë një showfest i cili në cilin është organizuar shumë në teknikë, ka qenë gjysmë live, edhe mendoj që kemi bërë më të mirën që në atë kohë në Kosovë ka mujtë më bërë, shumë kritika. Edhe vitin e arshëm, kom vendos pak më jo hakmarë të gjithë kritike, edhe kemi organizu një showfest i cili ka pas një zërim ndryqim shumë të thjeshtë dhe të lirë, të gjitha ka qenë playback, po natërish kemi shqyzur rastin e kemi fëtu disa nga emnat e estradës me cilë të themi kritikët tonë kam pas qef më bëlla faqu, edhe ata kanë shpallat e shumë të mire, dhe mu më ka dokë në atë moment që mu nuk blenë më organizu, sepse unë më në që një vit ma ere ka qenë shumë a i mirë, po paka shumë shpes blesime tuja nuk dhe me thonë që janë të mira, apo që janë të kohës, edhe në atë moment kom vendosë që mos më organizu me showfestin, ka linë dashuria e reje që ka pasë jam një videofest, cilën kemi organizu një dy vjetë paralel me showfestin, edhe pak ma shumë jemi koncentru në une me ekipin në videofest. Videofesti mendej që ka qenë vetëm një ngjarje edhe Kosovës, e cila ka depërtuar në Shqipëri, dhe në një mënyrë në fond ka qenë më popularizume në Shqipëri se në Kosovë. E pastaj obligimet e mia të shumë të në Federatën e Basketbollit, edhe disa pun tjera kanë largu të themë edhe për videofestin. Po ndoshtë të këthejet videofestin, ndoshtë të këthejet. Ndoshta, do thë dhe lërë një pikpytje këto. Do e përshkojmë edhe pak lëhajgjën dhe për të biseduar. Kur filloj të transmituar videofestin? Edhe aty e dim që është bërë... Në vitin 2004, nësë në gabri ka qenë edicionit parë, jënë bajt një 12 edicion e radhëzi, edhe në diku në vitin 2017, 2015 është majtë edicioni fundit, edhe nuk e majtë në dy vitet e kalume, këtë vitet e vitin e kalume, për prapë dhe më është një iniciativ që ndështë vit në asëm të filloj sërish, po edhe ajo ngjarje i ka problemet e veta, në spari financiare, së dyti salës, e dini që ne kena majtë shpesh në teater, pas taj, pas që kanë qenë shumë kërkesat të mëdhaja, kena shku në hot sporteve, që ka kërku shumë shpenzimet të mëdhaja për me mbullu të temë në salë,
pa kthejmë në një event. Mm-hmm. Në fund është mbajtur edhe një në Gjakov, mm-hmm. po Gjakova përkundërsht e ka shadhën shumë të mirë dhe që në gjithë kemi kalu shumë mirë, pak me sponsor kemi pasur pak probleme, sepse sponsor preferojnë Prishtinën. Mm-hmm. Edhe, së di, që një dy vjetë, kështë të është po mina pak në pun tjera. Në pun tjera. Video Fest nga të regove që do të kthehet. Do shtë. Do të kthehet, pa tjetër. Të kalojmë tek Federata e Basketbolit, kur ju edhe bëtë kryetari federatës. Nga të regoni pra këtë periudhë, në cilin vetë, si u zgjodhët ju kryetari federatës. Po, në federatës. Fejtë rësështë, në më në basketbol, dhe rëse kam qenë rëtë këtë dhe ku në vitin 2000, me Lindën, Linda Shale. Të cilën e përshëndesin pa tjetër. Ishtë producent në ekzekutive të rëtë kjo, se me kom qenë editori marketingu të dhe ajo më patëftu që të vitin ndihmoj pak në gjetin me sponsorve në klubin e basketbolit Trepqa. Mm-hmm. Dhe për që di këtë kësua me në qenë Mitrovicës, dhe pëse kom qenë Trepqë në dy vjetë, me që në post të mjatë publik, unë dhe deri në atë kohë Mitrovicës kom qenë dy herë një temë, edhe në të rëshu kom qenë drejtori Trepqës dy herë në ditë në bëkem në shku Mitrovicë. Edhe shumë njerëz në Kosovë mendojnë që jemi Mitrovicës, nëse ti ke mendon që jemi pejës. Unë kam menduar që jemi pejës për shkak të mbjellëve, por babën e kam pejës, edhe na fillon. Fillim historien e vetëm e filluam tek Avalla, e vjetër që është juajtur në vend lindjen tuaj, pra. Ju keni lindur në Prishtinë. Ne lindëm në Prishtinë. Edhe pastaj kam qenë në Kolonjë Trepsh, pastaj kam qenë në klubin e basketbollit të femrave Universiteti, mm-hmm. dhe prej aty përkohësisht isha në një komision i cili zavendësoi kryetarin e shkarkuar të asaj kohe në vitin 2006. Mm-hmm. Edhe, unë ne. Edhe pastaj në vitin 2006, 3 muaj më vonë u zgjedha kryetar. Mm-hmm. Deri në vitin 2010, në 2010 deri në 2013 nuk isha në pozitën e kryetarit, nga vitin 2013 deri sot vazhdoj të kryo detyrën e kryetarit të Federatës së Basketbollit të Kosovës. Jam lumtur që në periudhën time federata është planuar në fibër, është ndërkombëtarizuar. I kemi zhvilluar ndeshjet e para, i kemi fitoret e para të themi në sportet e mëdha ekipore në garat zyrtare, në kualifikimet për kampionat, në para kualifikimit, ajo ishte kampionati botëror. Mm-hmm. Shpesoj që do të vazhdojmë edhe me disa fitore, në ndërkohë dhe të kemi rezultatet të mirë. Shpesoj, neve dhe ju sukcese në këtë drejtim pa tjetër. Sepse kjo është suksesi juaj, është suksesi gjithë Kosovës. Besoj dhe e meritoni për punën e paloshme që e boni. Dimë dhe basketbolista tonë sa janë të vullnetshëm dhe janë shumë punëtorë. Realisht, unë e kejtë stafi të thëmë në federatën e basketbolit, ne jemi servis, ne jemi shërbim i klubeve dhe rjedhimisht i basketbolit të Kosovës dhe me të rrishë se cili në kapacitetet të cilë të kemë duhet me bo makë mirë. Unë nëzdi mirit basketbol, asdi mirit kontraneri basketbolit, por mendoj që di me organizu një institucion në këtë rast Federatën e Basketbollit të Kosovës, ajo çfarë ka ndodhur në Federatën prej ardhjes time dhe bordit të cilin unë drejtoj në Federatën, ne kemi ngritur nga 2 në 8 numrin e stafit, buxheti është ngritur 4 fish i Federatës për këto 3 vjetët e fundit. Jemi pranu ndërkombëtarisht, kemi fitore ndërkombëtare, çdo vit 5-6 përfaqësuese tona në të dy konkurrencat marrin pjesë në gara ndërkombëtare. Është ngritur jashtëzakonisht shumë niveli i njerëzve dhe përgatitjes tyre shkolltore, shkollore në federatë. Kjo është ajo që unë duhet të bëj. Domethënë, ti organizoj, e kemi vësatë zyret më të bukura, as më shumë para disa kohë një vizitë fibës që e kemi pas, na kanë thonë se kemi zyret më të bukura në botë, para mëre. Më të bukura në botë. Po. Nëse ka qenë në krahasim me federatat të nivelit ton dhe të ngjashme. Po, si të qoftë, ai zyrtari thani kom vizitu diku 60 shtete dhe këto janë më të bukura që i kom pa. Kështu që mendoj që po, sigurisht që kjo është një merit e bordit, stafit dhe rrjedhimisht edhe imja, më si kom një pjesë e tyre apo. Organizoj, do të thotë jeni gjithaj që i organizoj. Do të vazhdojmë dhe pak ta përshkojmë lagjën dhe do të nalim e përmendet që keni qenë drejtar i marketingut po. Në radio televizion. Na tregoni këtë periudhë, për cilën periudhë kohore bëhet fjalë? Po kjo ka qenë me njën mas luftës, realisht unë e kom themelu marketingun, pa mëna i departamentin e marketingut. Mm-hmm. Ka qenë shumë e që dhe për shkak se në atë kohë kë drejtori i gjenerali i televizion të Kosovës të ishte një zvistran, mm-hmm. zoti Leman, edhe kur jëmë shkuar në parë me një propozim që të themelu e departamentin e marketingut, a i më ka këshyrë ka thonë qëfar marketingu Kosovës, apo ka dalë për luftës atë. Po da shiko, unë e pëtash po vi, po organizoj, ju paguni me përqindje, nëse nuk arim kurgjo, ju s'paguni kurgjo. Edhe kjo ka qenë një ditë, ka thonë, okej, okay, ama sjell planin, nesër më në kom shku me plan, mm-hmm.
Pastaj më tha, ma sjell CV-n, edhe në ditë më ka vit për CV, edhe ditën e tretë më ka njoftu me drejtoreshën e administratës, edhe ka thonë, ja bën kontratë zoti Belegu, edhe kjo është drejtoresha e administratës, shoqja Venera, në atë kohë. Edhe filloj realisht puna, në dy vjetë këm qenë drejtori marketingu të Radio Televizion e Kosovës, me rezultate shumë të mira, ajo që ka nështë i mas shumë të imburje, ka qenë që shumë mujnë e parë, që në ka marrë detyre me 10 orë vitit 99, edhe shumë kishim qefë në stafi i televizionit me prodhu program për vitri. E s'kesh në atë kohë ishë veç program mërë mërëzgjan, 2 lojme në ditë, nuk ish program vitit 3, na insistojshim shumë, edhe a i tha, shiko, nëse gjeni pare i bëni. Edhe na i patëm mujnë e pare, kena pas të hyra diku 80.000 mark në atë kohë, edhe programin e ka kushtu veç diku 1.20. Qështu që shumë kena sen të lumëtë që kena mujtë me prodhu një 6 orë program për natët vitit 3 për të gjithë shikosit në atë kohë. Natërish, nga kur shikohet nga kjo kohë, e duket shumë qesharake, sepse ka qenë shumë pak. Po, me gjithatë, është zgjiru atëre me vullnet. Ne i hekshim kamerat 5 studios të lajmeve, kryshin lajmet, i mërshim, i qëshin në bibliotekën komtare, bëshin gjirimet, i këthejshim prapë lajmet tjera. Ka qenë kështu një situatë interesantë. Dhe kjo, pa tjetër, do të ndalemi tashti tek pjesa ku ju, sot, ku jeni, qëfar posti keni, qëfar punon sot e Rob Belego? Po në biznesin privat, natyrisht unë e vazhdoj të jenë drejtori Maregona Residence. Me partnerët të mi i kom edhe një numër kompanisht tjera. Realisht, kryesisht kanë bëjnë, dhe me thonë, me ndërtim, por jo vetëm. Ajo që farë kanë dodhë së fundi, është kom pranuar edhe postin e këshiltarit të kryeministit Ramush Haradinaj. Dhe është një post me sfiduse, me politikë të dhe në kjo marrë kur, a dhe thashtë për mundona më së marrën politikë, kryesisht segmentet me cilat jam më shumë i fokusuar, i dhe me thonë ekonomia, është një segment që besoj që e njëtë mjatë mirë, sepse kom punuar gjatë të rjetën të eme, e kom kushtu biznisit privat, edhe kom qenë edhe kryetari i Odes Amerikane për 2 vjetë, një 4-5 vjetë kom qenë aktivist, dhe me thonë shumë në atë odë, edhe mendoj që i di pak sfidat e vendit tonë. Më dhëmë, kjo është një segment, po ashtu këshillë edhe në shështjera, po ashtu për sport, natyrisht dhe kulturët, po ashtu segmentet e cilat i diskutume, me cilat mirën ka pak. Thjesht në ato segmente ku, deri sa kom qenë të themë nënën tjetër, jo manku vazhdimisht në qeveri, tash si pjesë e qeveris, po mundona mi përmisu të themë, apo se paku, po mundona të jem zëri i biznesi, zëri i sportit, i kulturës, të kontribuaj në anën tjetër. Po jo, tash po mënoj, ne kishim para disa kohë një takim të këshillë kombëtar për zhvillim ekonomik, dhe këtë biznesi dhe ishën shumë të lumtur, apo dhe që në anën tjetër, se tash në anë qeveri anë tjetër, janë njerës që janë të komunitet të biznesit. Edhe mënoj që janë disa kolega aty që kemi qenë, që jemi ende pjesë aktive komunitetit të biznesit, edhe që këtë pozit po mundona me shqytzu duke bindur qeverin që të ndërmarë masa sa më të mira për zhvillimin sa më të shpejt ekonomik të vendit tonë. Atëra, na i tregove dhe paka shumë në mënyrë kronologjike dhe periudha jetësore tuajat. Sot keni tregu para prakesh që do të bëhet një mbledhje e grupit Rotary. Do të na tregosh që dhe ti je aty antar i këti grupi, na tregosh qarë është kjo. Qarë është kjo grup Rotary, qa ka të bëj? Rotary është një organizatë ndërkombëtare, cilë është prezente paka shumë të gjitha shtetet e botës. Qa përfason kjo? Rotary është realisht është një organizatë e cilë mbledh lider të biznesit në fushat të ndryshme. Lider realisht jo të biznesit, për lider në fushat të ndryshme të jetës, të cilët dëshirojnë që një pjesë të kohës të vetë edhe mjetëve, mundësisht, tja kushtojnë pamirësis, po kur them pamirësis, po mënoj përmisimit shëshris në përgjithësi, përmisimit të jetës shëshris. Dhe me thonë, ne në kemi një organizatë e cilë nuk e di nëse dikush ose mund, ne shkojmë tash edhe kontribuojmë aty, po jemi një organizatë e cilë për shemë ndihmon klinikën e fëmijëve që të ketë kushte më të mira, apo jemi një organizatë që zvoni, kemi organizu që të ketë ujse cila shkollë në Kosovë, apo gjërat të ndryshme në periudat të ndryshme, do më thonë, kohore. Unë e aty jam që një shumë vite antar, kom pas në derin që në kohën kërë kom qenë kryetar, sepse në Rotary çdo vit ndrohet kryetari, është me rotacion, do më thonë, ideja është
çdo vit të kesh ti drejtimin e organizatës. Edhe unë kom pas nderin që në kohën kur kom qenë unë, klubi jonë ka qenë shumë aktiv, edhe jemi zgjedhur klubi më i mirë në distrikt, atëherë distrikti jonë ka qenë i përbërë për 5 shteteve, Kosova, Serbia, Malizi, Macedonia dhe Greqia Veriore. Edhe rrjedhimisht, si klubi më i mirë, unë jam zgjedhur kryetari më i mirë. Këtë qenë kryetar, apo në të cilin vit? Kjo ka qenë, nuk e di sakt, diku vitin 2012 në shtetë. Në rregull. Atëherë na këto dhe po e përmbyllim bisedën tonë, këtë ecje të gjatë që e bënëm në lagjen e bukur të Marigona Resident. Edhe shius në haliu me dalë në për lagje ma zonë, po kjo në qashi së pakur po. Qashi na i ka kriju këto mundësi me realizu edhe misione dhe në shi. Atëherë një falenderojnë shumë që keni qenë pjesë, në sot pa tjetër gjithë ekipi do t'jemi edhe mësafir tek mbledhja, do t'afrome atje dhe të shumë të qfarë bëhet nga kjo organizatë. Të duha të apërfundoj edhe gjithë këtë rrugtimin tonë, një falendroj edhe një herë që keni qenë pjesë e misionit. Falendroj jo për interesimin, edhe shpresoj që kjo bisede jona do të motivoj spaku diken nga rinia që të miret me ndonjë segment për të gjitha këtyre që i kom përmen, sepse ajo që farnashti nuk e thash, po mund të ndoshti të shifet nga biseda, është një numër shumë të malë posteve, unë e kom kështu për qefë, nuk i kom e pages, as këtë në qeveri nuk i kom e pages, edhe jënë thjesht gjërat të cilat mendoj pasi që unë në biznesin privat kom pas sukses, mendoj që duhet të gjithë se cilin nga ne e ka dëtyr që të kontribojnë në të mirë në përgjithshme të vendit, sepse të ke funit, në instancë të fundit, nëse vendi jo mirë, dhe në jo mirë. Po amë për asysh qysh jam në jetë private, në dhej që krejt do të me pas këtë qasë edhe do të me minu në këtë drejtim. Falënderit për të mesaj të uajnë një veç po e përmbyllin të emision. Falënderit. Miqë të emisionit Necje, po ju lëmë në shoqëri me pamjet nga mbledhja e klubit Rotary. Për të takuar sërish javës që vjen me personazhin e radhës. Deri atëherë, mirëmbëjtje.